Qendra shëndetësore numër 4 është pajisur me një aparat të ri të radiografisë televizive për t'i ardhur në ndihmë pacientëve të prekur nga sëmundjet e mushkërive. Kryerja e vizitave në këtë qendër do të lehtësojë edhe fluksin e qytetarëve në Spitalin Shefqet Ndroqi. Investimi është kryer nga Ministria e Shëndetësisë dhe vënia në punë e aparatit është inspektuar nga ministri Ilir Beqaj. Janë rreth 5 milion lekë treja për këtë pajisje. Për specifikën që ka kjo qendër, pra këtu janë rreth 9 pneumolog, të cilët kur mjekët e familjes për Tiranën referojnë për sëmundjet e mushkërive, nuk shkojnë në spital, por vinë fillimisht këtu. Reduktojmë flukset për në Spitalin Shefqet Ndroqi dhe sigurisht që angazhimet e marra për të ofruar shërbim pa pagesë. Bluzat e bardha thanë se ulje e tarifave në spitale dhe qendra shëndetësore për të pasiguruarit ka rritur rastet e paraqitjeve për ekzaminime. Këtyre pacientëve tashmë nuk ju duhet më të paguajnë faturat e shtrenjta që kanë paguar deri më dje, prej 2000 lek të reja, por sot vlera e kësaj fature është vetëm 100 lek. Gjithmonë duke ardhur me sistem referimi nga mjeku i familjes. Numri pacientëve që marrin shërbim shëndetësor në qendrën shëndetësore numër 4 ose si quhet ndryshe dispanseria është rritur duke shkuar në 35.000 ekzaminime në vit.